Tirana ka tashmë kandidatin e parë për zgjedhjet e 21 qershorit, Gjergj Bojaxhiun, I cili është shfaqur me kapuç në kokë si për të paralajmëruar se nuk do të jetë një kandidat I zakonshëm me kostum politikani. Edhe fjalimi I zotit Gjergj Bojaxhi për shpalljen e kandidaturës ka lënë mënjane eksperiencën e tij si antar I Partisë Demokratike, si zëvendës ministër apo si drejtori I keshit e Inukut gjatë qeverisjes së djathtë, duke u mbështetur tek një tjetër sukses I karrierës së tij, ngjitja e majës më të lartë të botës. Atje kuptova se nuk ka sfidë të papërballueshme. Nuk ka vështirësi të patjekalueshme kur njeriu gjen brenda vetes vendosmërinë dhe kurajon. Me një slogan që nuk është I ri për banorët e kryeqytetit, Bojaxhi ka deklaruar se do të përfaqësojë të pakënaqurit. Me këtë vendosmëri dhe kurajo, ne vim sot përpara jush për të nisur një sfidë të vështirë, kthimin e Tiranës tek qytetarët. Dim që ne, të zhgënjurit nga partitë dhe bizneset e tyre, jemi shumë më tepër se ata që përfitojnë nga to. Ne që në Tiranë jemi pas siguri, pa qetësi, pa ajër të pastër, pa rrugë të lira, me shkolla me dy turne, jemi më tepër se ata që votojnë symbyllur për partitë e vjetra të tranzicionit. Por pavarësisht optimizmit të Gjergji Bojaxhiut në dy dekadat e fundit, Tirana nuk ka nxjerr fitues një kandidat pavarur dhe 21 qershori duke se do të jetë një sfidë edhe më e vështirë se ngjitja e majës më të lartë të botës.